Ministri i Transportit Edmond Hagjinasto inspektoi punimet e lotit të dytë Plepat Kavaj Rrogozhin. Kontraktorit i tërhoqi vëmendje për mos respektimin e afateve të punimeve. Në dhjetor të 2014-s, punimet në këtë aks duhej të kishin përfunduar, por për automjetet është e hapur vetëm njëra kursi. Pas 6 kilometrash, ministri u ndal në rrugën dalse të Rrogozhinës, në pjesën që lidhet me Peqinin, me zbatuesit e punimeve, pa nga afër laboratorin e materialeve që po përdoren në ndërtimin e bypass Rrogozhin-Peqin. Hagjinasto kërkoi dyfishimin e nënkalimeve. Autoriteti Rrugor Shqiptar është autorizuar që të shikojë mundësinë e shtesave të nënkalimeve me qëllim që mos krijojmë asnjë pengesë për aktivitetin ekonomik të kësaj zone. Gjithashtu shumë e rëndësishme është që të programojmë dhe të realizojmë në kohë edhe nyje të ndryshme me Ekurudhën. Ka një nënkalim ekurudhor i cili duhet koordinuar mirë me Ekurudhën Shqiptare që gjithashtu mos krijoj pengesë, të realizohet në kohën më shkurtër dhe mos krijoj asnjë pengesë për transportin ekurudhor. Bypassi i Rrogozhinës është i gjatë 4.7 km dhe vlera punimeve arrin mbi 5.7 milion euro. Punimet duhet të përfundojnë në janar të 2016-s. Ndërtimi i bypassit do të ndihmojë fermerët të dalin më shpejt në treg me prodhimet e tyre bujqësore.